Vidhen miliona lek nga depozitat bankare, drejtoria e pastrimit parave ngre alarmin, qindra denoncime për manipulim të dhënave të klientëve. 66 shtetas janë proceduar për krime ekonomike nga aksioni anti-informalitet. Ministria e Financave paralajmëron do të rriten gjobat ndaj bizneseve. Aleatët e PD-s nuk të riqen, provojnë shansin e dytë për të regjistruar në KQZ për 13 dhjetor, reagon Taulan Balla, kërkesa e pavlefshme dhe qesharake. Parlamenti i Kosovës do të shpërndahet në 22 gusht, ku vendi mblidhet për vendimin. Partitë kërkojnë presidentit Thaçi një datë zgjedhjesh. Pas 2 masakrave të fundjavës në SBA nisin debatet për armët. Donald Trump shpreh keqardhjen për 29 viktimat. Problemi sipas tij janë sëmundjet vendore, pasi armët nuk shkrepen vetë. Shikues nderuar, mi mbrëma do të jemi bashkë për këtë edicion qendror të lajmeve këtu në RTV. Do të vjojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Numri i lartë i grabitjes së depozitave bankare përmes falsifikimit të kartave ka vënë në alarm drejtorinë e përgjithshme të parandalimit të pastrimit të parave. Brenda pak muajsh janë qindra denoncime si dhe miliona lek që mungojnë në llogaritë e individëve. Rastet e individëve apo bizneseve të cilët mashtrohen nga persona të panjohur me anë të devijimit të transfertave bankare janë shtuar së fundmi në vend. Për këtë arsye, Drejtoria e Parandalimit të Pastrimit të Parave ka dhënë informacion lidhur me këtë tipologji të përdorur dhe çfarë informacionesh duhet të kenë qytetarët në mënyrë që të mos bien prej këtyre mashtrimeve. Drejtoria e Përgjithshme e Parandalimit të Pastrimit të Parave ka dhënë alarmin për shtimin e rasteve të mashtrimeve financiare përmes ndërhyrjeve në email në dëm të individëve, bizneseve apo klientëve të bankave. Ky fenomen është konstatuar gjërësisht në Tiranë, por edhe në disa qytete të tjera të vendit, ku humbjet kanë qenë të konsiderueshme si për individët ashtu edhe për bizneset. Personat të cilët kryen këtë veprimtari përdorin adresa dhe mesazhe të rreme në emër të bankave apo dhe të subjekteve të tjera që shesin produkte apo shërbime. Emailet e rreme i njoftojnë klientët që për arsye auditi apo probleme fiskale duhet të ndryshojnë të dhënat e llogarive bankare, konkretisht numrin identifikues IBAN. Në këtë mënyrë klientët bien prej mashtrimit dhe kryejnë pagesa duke i dërguar paratë e tyre në një tjetër llogari bankare që kontrollohet nga personat e përfshirë në aktivitetin e jashtëligjshëm. Të dëmtuarit kuptojnë se kanë qenë viktimë mashtrimi vetëm pasi pagesa rezulton se nuk është bërë ose malli i porositur nuk dorëzohet. Në këto raste, pala e dëmtuar nuk ka mundësi rikuperimit të pagesave që ka kryer, pasi ato tërhiqen menjëherë nga mashtruesit të cilët fshehin identitetin. Drejtoria e Përgjithshme e Parandalimit të Pastrimit të Parave tha për RTV se janë evidentuar metoda të tjera që individët apo grupet keqbërëse përdorin për devijimin e transfertave bankare. Nga ana tjetër, sektori i krimit kibernetik bën të ditur se gjatë vitit 2017 janë regjistruar 140 denoncime, ndërsa në vitin 2018 ka pasur 115 kallëzime. Pavarësisht numrit të ulët të rasteve të denoncuara, mësohet se fondet e humbura kanë qenë në vlera të konsiderueshme monetare. Për këtë arsye, institucionet apelojnë qytetarët që para se të kryejnë derdhje pagesash të komunikojnë paraprakisht në telefon me kompanitë partnere apo me bankën për të siguruar që ndryshimet e llogarive janë të vërteta dhe pas tyre nuk fshihet në një skem për vjedhje apo devijimin e fondeve gjatë transferimit të tyre në kanalet bankare. Nuk janë vetëm denoncimet për grabitjen e depozitave që kanë vënë në lëvizje qeverinë. Mungesa e të ardhurave në buxhet ka sjellë një aksion kontrolli në të gjitha bizneset e vendit. 66 persona janë proceduar, ndërta edhe drejtor të rëndësishëm. Aksioni i kontrolleve të tatimorëve në terren do të pasohet me rritje të masave ndëshkimore për subjektet që nuk zbatojnë ligjin. Pas përpunimit të informacioneve të grumbulluara në terren, Ministria e Financave Anila Denaj paralajmëroi se do të ketë ndryshim të penaliteteve. Konstatojmë se ka raste që disa subjekte mund të kenë shpëtuar masave të pezullimit si pasojë e vendimeve gjyqësore apo disa mekanizmave anashkalues, duke na bërë të marrim masa për ndryshime në kodin e procedurave tatimore. Dhe padyshim që për shkallëzimin e masave të gjobës do të jetë një alternativë për të konsideruar për te pezullimit. Ndërkohë në sektorin e hoteleri turizmit, 40% e subjekteve të kontrolluara janë zbuluar me shkelje. Në sektorin hoteleri turizëm, nga administrata tatimore, janë inspektuar 2000 subjekte me efektivitet inspektimi rreth 40%. Nga kontrollet e zhvilluara, nga inspektoriati i punës, nga 1400 subjektet e inspektuara me 10.600 punonjës,
38% e tyre rezultojnë me probleme në sigurimin e punonjësve. Aksioni i kontrolleve ka përfshirë të gjithë vendin ku sipas policisë janë proceduar 66 persona. 6 pronar biznesesh janë proceduar me akuzën për zënje të hapësirave publike në Bregdet. Në radhët e të proceduarve është dhe drejtoria Luiz Net Elbasan për dhënie leje legalizimi në mënyrë të paligjshme. Hetimet kanë nisur dhe për prerje të paligjshme të pyjeve. Kontrolle kanë nisur edhe për respektimin e rregullave të mjedisit në gurore. Pas vendimit të gjykatës administrative, firmat e nxjerrjes së gurit dekorativ tentuan të rifillojnë punën në malin e Tomorit, por janë bllokuar nga forcat shumta policie. Kompanitë e nxjerrjes së gurit dekorativ në malin e Tomorit kanë dalë në protestë në fshatin Novaj të rrethit të Skraparit. As të sipas tyre policia nuk i lejon të vazhdojnë punën, as vendimi të gjykatës administrative shërëzoi VKM-n e qeverisë për shpalljen e malit të Tomorit park kombëtar. Firmat kanë vendosur të rifillojnë të hënën punën pas pezullimit prej 22 muajsh në këtë zonë. Nisja e kamionëve dhe mjeteve të punës është bllokuar nga forcat e policisë të vendosura në qafën e Novajt, ku në ndihmë të forcave të Beratit kanë ardhur edhe efektivat e ndërhyrjes së shpejtë. Drejtoria e policisë ka pohuar se nuk janë njohur zyrtarisht me vendimin e gjykatës administrative dhe në momentin që ky vendim do i vijë zyrtarisht policisë, do të zbatohet ligji. Ata donin vendimin e gjykatës të kishte vajtur në zyrën e tyre. Ne e kemi nisur në mënyrë zyrtare, e cila bëm akim të vajtur sot. Kërkuan e ca dokumenta të tjera të cilët nuk i përkasin policisë që i bëj. Zoti drejtor hyri në linja të tjera që s'është kompetent. Për këtë që i kishim drejtuar, po, si ka vajtur në mënyrë zyrtare, ne po i zbresim kamionat poshtë edhe kur t'i vini në mënyrë zyrtare. Por drejtuesit e firmave të nxjerrjes së gurit dekorative konsideruan jo të drejtë ndërhyrjen e policisë për mos lejimin e punimeve. Në lidhje me vendimin e gjykatës të cilat e pretendojnë subjektet e interesuara, Drejtoria Vendore e Policisë Berat nuk është njohur zyrtarisht me këtë vendim. Në momentin që ne do njihemi zyrtarisht me vendimin e gjykatës administrative, konform ligjit, do të veprohet. Ata thanë se edhe nëse pas dërgimit në mënyrë zyrtare të vendimit të gjykatës nuk lejohen të vijojnë me punën, do të ngrihen në protestë. Nga ana tjetër, Ministria e Turizmit është duke mbledhur firma për peticionin për të ankimuar më tej vendimin e administratives në gjykatën e lartë. Pushimet e verës nuk e kanë qetësuar as pak politikën. 3 aleatë të PD-s kanë kërkuar të regjistrohen në zgjedhjet e 13 tetorit, edhe pse dekreti i presidentit nuk është i publikuar në fletoren zyrtare. Lëvizja Socialiste për Integrim, Partia Republikane dhe Partia Agrare Ambientaliste edhe njerë kanë kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve zhvillimin e mbledhjes, duke e cilësuar nul 30 qershorit. 3 aleatët e Lulzim Bashës janë regjistruar për zgjedhjet e 13 tetorit në ditën e fundit të afatit ligjor. LSI, PR dhe PA kërkojnë të futen në zgjedhje pavarësisht se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka shqyrtuar ende nisjen e procedurave për shkak të mungesës së 4 anëtarëve. Zgjedhjet janë me 13 tetor, ka një dekret të Presidentit të Republikës dhe zgjedhjet janë të detyrueshëm për të gjithë. Kush nga kamikazët e rilindjes në KGZ nuk respekton dekretin e Presidentit, nuk respekton kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Shqipërisë, do të mbajë përgjegjësitë e veta penale. Edhe pse Partia Demokratike nuk pranon të futet në zgjedhje me Edi Ramën në postin e kryeministrit, Selia Blu e njeh dekretin e 13 tetorit të presidentit Ilir Meta. Pas dorëzimit të kërkesës prej ala dhe përmes një deklarate për mediat, PD thekson se refuzimi i 4 anëtarëve të KQZ-s është një vepër penale kundër kushtetutës së Shqipërisë. Biba, Skënderi, Jorgaçi dhe Bitri kanë marrë pushimet verore dhe për këtë arsye KQZ-ja ka mbetur vetëm me kryetarin Klemen Zguri, ndërsa dekreti i presidentit për zhvillimin e votimeve në 13 tetor nuk është publikuar ende në fletoren zyrtare. Por Partia Socialiste e konsideron nul dhe qesharake madje kërkesën e 3 partive të opozitës për të regjistruar në votimet e 13 tetorit. Taulan Balla thekson se bisedimeve do të ketë vetëm me shtimin e përgatitjes së zgjedhjeve të vitit 2021 për të cilat, sipas tij, duhet edhe ndryshimi i kodit zgjedhor. Partia Socialiste mendon se vendi nuk është në krizë të paprecedent, ndryshe nga qëndrimi i presidentit Ilir Meta dhe opozitës. Madje sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste kërkesën e 3 aleatëve të Lulzim Bashës për të regjistruar në zgjedhjet e 13 tetorit e konsideron një veprim që nuk do të marrë asnjë përgjigje pozitive. Halle të paszgjedhshme të përfaqësuesve, siç citoni ju, të opozitës,
mos ta bëjmë më qesharake sjelljen e opozitës. Selia Rozi përgjigjit për të disatën herë negativisht presidentit Meta, por 3 palë votimin e 13 tetor. Zgjedhjet më të afërta për të cilat socialistët do të përgatisin edhe kodin e ri zgjedhor janë ato të 2021-shit. Zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2021 të zhvillohen me një kod zgjedhor që ka adresuar të gjitha rekomandimet. Edhe do të jetë pikërisht reforma zgjedhore ajo për të cilën mazhoranca është e gatshme për dialog me Lulzim Bashën. Personi gjithmonë ka hall karrige dhe në interes të Shqipërisë është dialog por sa i përket reformës zgjedhore. Se nuk ka dhe nuk do të ketë kurrësi ndonjë negociat në disfavorin e reformës drejtësisë. PS-ja vijon me konstituimin e kryetarëve të rinj të bashkisë dhe këshillave bashkiak, si dhe vijon punën para përgatitore për zgjedhjet brenda strukturave të saj, e cila përmbyllet në fund të janarit me mbajtjen e kongresit. Ndërsa partitë opozitare kërkojnë regjistrimin në zgjedhjet e 13 tetorit. Në 6 bashki në vend janë betuar sot kryebashkiakët e dalë nga 30 qershori. Në bashkinë e Vorës është betuar kryebashkiaku socialist Agim Kajmaku pas 16 vitesh në ndrejtimin e demokratit Fiqiri Ismaili. Kalimi i bashkisë në pushtetin e së Majtës është zhvilluar qetësisht, pa krijuar incidente apo rezistencë nga ish kryebashkiaku demokrat. E njëjta situatë është paraqitur edhe në Delvin, në Bulqiz, por edhe në bashki si ajo e Marës, Mirditës dhe Hasit. Edhe pse Partia Demokratike nuk i është bashkuar aleatëve në kërkesën për zgjedhjen e 13 tetorit, Lulzim Basha kërkon nga KQZ-ja nisjen e procedurës. Në takimet në Krujë, ai ka nënvizuar se kriza zgjidhet vetëm me dënimin e grabitësve të votës, ndërsa shtoi edhe një herë propozimin për një qeveri tranzicioni. Partia Demokratike nuk do të paraqes kërkesë për të regjistruar në zgjedhjet e 13 tetorit, edhe pse 3 aleatët e saj tashmë kanë kërkuar nisjen e procesit. Pavarësisht kësaj, Selia Blu nënvizon se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka detyrim të zbatojë dekretin e presidentit. Në një takim me mbështetësit e Partisë Demokratike në Fushkruj, Lulzim Basha theksoi se zgjedhja e krizës vjen vetëm pasi të dënohen grabitësit e votave. Zgjedhja nis me dënimin e politikanëve të kapur në blerje votash dhe në bashkëpunim me krimin e organizuar për pushtetin dhe pasurinë e tyre. Sakrifica e opozitës së bashkuar dhe e qytetarëve që e mbështeten atë u shpërblye më 30 qershor, me refuzimin plebiscitar dhe mesazhin ramaik që dhanë 85% e shqiptarëve. Sipas Bashës, betejë për zgjedhje të lira i shërben të ardhmes së vendit. Zgjedhjet nuk janë çështje datash, por standardesh, dhe betejë për zgjedhje të lira nuk është kaos partijake, por është betejë e çdo shqiptari. Zgjidhja nuk është i këtij të vi unë, por është betejë jetike për Shqipërinë e sotme dhe të nesërme, Shqipërinë e standardeve europiane. Edhe një herë Basha ka kërkuar krijimin e një qeverie tranzitore si dhe largimin e Ramës, ndërsa nënvizoi se votimet e 30 qershorit ishin atentat ndaj demokracisë. Qëndrimet e ndryshme të PS-s dhe PD-s kanë marrë kritika nga presidenti Meta, i cili kërkon që palët të heqin dorë nga qëndrimet ekstreme. Vetë kënaqësia e liderëve të politikës dhe fitoreve të tyre imagjinare, sipas kreut të shtetit, po i mbyllin mundësitë Shqipërisë për hapjen e negociatave. Fitoret imagjinare të Ramës dhe Bashës janë kthyer në një rrezik real për të ardhmen e vendit. Alarmin e ka dhënë presidenti Ilir Meta, i cili me anë të një statusi në Facebook tregon që kryeministri dhe lideri i opozitës ende nuk janë bindur që të ulën një tryezë së përbashkët për t'i dhënë fund krizës politike. Viktimat e këtyre fitorjeve janë të gjithë qytetarë shqiptar pa dallime partijake. E kanë fjalën për fitoren e vërtetë mazhorancës aktuale që në zgjedhjet e saj të njanshme dhe të palishme shpalli fitoren në 100% të bashkive të Shqipërisë. Por edhe entuziazmi i liderëve të opozitës se ata fituan 85% është mbreslënës, duke haruar se do t'i mjaftonte të kishte për vete jo më shumë se 1/4 e 85% për të arritur një fitore reale dhe institucionale në shumicën ndërmuese të njësive vendore. Fitore të tilla sipas kreut të shtetit jo vetëm i mbyllin derën Shqipërisë në vendimin e pritshëm të 18 tetorit, por mund të sjellë pasoja më të rënda në institucionet demokratike. Për integrimin as bëhet fjalë, por mbetet vetëm të shpresojmë të mos na ndëshkojnë në institucionet aktuale që merren me mbrojtjen e autonomisë vendore, demokracisë vendore dhe të drejtat e njeriut, ndërkohë asgjësimi llogaridhënies së pushtetit vendor i shërben vetëm pakicës
që nuk nje rotacion dhe të përzgjedhurve të saj për të administruar çdo pushtet, pasuri dhe pron publike në mënyrë arrogante dhe të pakontrolluar. Pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme për zgjidhjen e krizës, kryeministri Rama ende nuk ka një përgjigje për apelin e presidentit, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, nuk pranon të ulet në tryezë me Edi Ramën pa largimin e tij nga detyra e kryeministrit. Tensionet politike janë shoqëruar edhe me denoncime për akte dhune, shpërthimi një sasie eksplozivi në derën e apartamentit të nënkryetarit të Bashkisë së Kamzës, Vendim Demaj, është konsideruar i qëllimshëm nga Selia Blu. Madje edhe Demaj për dëvora thot se nuk ka konflikte të tjera veç atyre politike. Ndërkaq, Partia Demokratike ka akuzuar se policia e ka mbajtur të fshehtë ngjarjen. Në një deklaratë të shpërndar 32 minuta më vonë nga reagimi i Selis Blu, policia e Tiranës njoftoi se në 4 gusht 2019 rreth orës 23:30 në kthesën e Kamzës, në katin e 3 një pallati, tek pjesa e derës së banesës së marrë me qira nga shtetasi me inicialet PG, ka shpërthyer një sasi lënde plase. Policia shtoi se shpërthimi solli vetëm dëme materiale, pasi në banesë nuk ka patur njeri. Një nga autorët e dyshuar për vrasjen e Arben Beqirajt, Eduard Xhezo, është shpallur në kërkim nga policia e Vlorës. Ky person është dënuar më parë me 5 vite burg nga gjykata e Rrethit, por është lënë i lirë duke u konsideruar person i parrezikshëm për komunitetin. Policia e Vlorës ka shpallur në kërkim 2 nga autorët e dyshuar për atentatin që tronditi të dielën zonën e plazhit të Vjetër, ku biznesmeni Arben Beqiraj humbi jetën si pasojë e 6 plumbave të marrë në gjoks. Një prej autorëve të shpallur në kërkim është Eduard Xhezo, i cili rezulton se ka qenë i liruar nga gjykata në shërbim prove, pas dënimit me 5 vite burgim për armbajtje pa leje të armave luftarake. Më 17 janar të vitit 2017, Eduard Xhezo është ndaluar nga policia e Vlorës në lagjen 24 majit të qytetit pranë ambulancës. Gjatë kontrollit atij është gjetur një armë zjarri tip pistolete me 16 fishek të kalibrit 9 mm, të cilin ai e mbante në brez pas pjesës së belit në anën e djathtë. Asë kohë Xhezo ka deklaruar se armën e zjarrit e kishte gjetur para disa ditësh dhe në atë moment është kapur nga punonësit e policisë. Gjykata kishte vendosur paraprakisht dënimin me burg deri në 5 vite, por pas kërkesës së avokatit, Xhezo si është pezulluar dënimi duke e lënë të lirë. Pikërisht pas vendimit të marrë 2 vite më parë, i cili ka liruar Eduard Xhezo, ky i fundit rikthehet në vëmendjen e policisë, tani më si një person i shpallur në kërkim për vrasjen e 40 vjeçarit Arben Beqiraj. Policia ka shpallur në kërkim edhe të dyshuarin me iniciale SHL, ndërkohë që janë shoqëruar rreth 20 persona për të pyetur rreth ngjarjes. Të shtënat e të dielës rezultuan fatale për Arben Beqiraj, i cili ka ndëruar jetë në spitalin e Vlorës si pasojë e plagëve të marra pas ditën e djeshme. Ngjarja në plazhin e Vjetër në Vlorë ndodhi kur zona ishte të mbushur me pushues. Para të shtënave, pronari lokali dhe personat e tjerë patën një konflikt që u mendua se u mbyll, por autorët nuk kanë hequr dorë duke u rikthyer të armatosur rreth orës 19:30. Shtetasi Arben Beqiraj, 40 vjeç, ishte duke pirë kafe së bashku me djalin dhe të afërmin e tij, kur ndaj tij është shëlluar me armë. 40 vjeçari është goditur me plumb në kraharor, ndërsa djali i tij, 18 vjeçar Ergez Beqiri, si dhe i afërmi Nesim Hodaj, janë plagosur në këmbë. Autorët janë larguar me automjetin e tyre në drejtim të pyllit të Sodës në Vlorë, në një zonë larg qytetit, në errësirë për të humbur gjurmët. Parlamenti